artistët dihet që janë shumë kreativ, por unë do të flas tani për disiplinën e tangos. Kemi parë që për të kërcyer tango të nevojitet një partner, por kur nuk ke mundësi atë moment të kërcesh me një partner, mund të përdorësh guzhinën, banakun, frigoriferin e kështu me radhë. Kështu ka ndodhur edhe me balerinën Odeta Dishnica, e cila ka publikuar një video në fakt në rrjetet sociale ku kërcen tango në guzhinë. Ndërkohë unë jap mirëseardhjen në Skype. Odeta, përshëndetje. Evin, përshëndetje. A, qenë ka dhe djali. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e, Odeta? Po, mirë të themi, Evi, mirë. Mirë, mundohemi që të kalojmë sa më mirë këto ditë. Në fakt, më ka bërë shumë përshtypje, ti bën disa video, ke dalë dhe jashtë, po kryesisht ti i bën në shtëpi. Dhe ajo që vura re ishte që ti para disa ditësh kërceve një tango shumë të bukur, por duke përdorë frigoriferin edhe çdo sen të kuzhinës. Ndërkohë, më trego, kjo ide të erdi këshu në mënyrë spontane, shkove në kuzhinë dhe fillove të bësh të kërcesh? Tani, duke qënë se normalisht ne kemi një punë që e duam jashmase, kupton, unë paktën e dëshuroj punën që bëj, dhe sinqerisht që këto ditë të mbyllura po i vuaj jashmase. Mundohem që her pasere të mbush veten me disa video të shkurtra, edhe pse nuk është ajo mbushje që unë kërkoj. Mendova të bëj një gjë të tillë, pasi kuzhina është pjesa që ne kalojmë më shumë kohën gjatë ditës dhe ajo gjë që ne na pëlqen më shumë, të ushqehemi dhe të ushqehemi shëndetshëm. Dhe mendova, do me thonë, më erdhje momentalisht aty, nuk është se thjesht thash vetëm takat më duhen pa tjetër dhe gjithë shka u realizua. Unë prisa në fakt mund përdori edhe djalin, po djalin nuk kërcen tango, ende. E kemi një ide, e kemi diskutuar paka shumë, në fakt është çështje sa Matia si të thot po, të më japi okejnë edhe... Qëfar pret? Shiko, Odeta, ne po e shojmë videon tani dhe po shojmë që ti po kërcen aty tek... të guzhina jote, ka një moment që ti kap frigoriferin, ajo është shumë e veçantë në fakt, më trego pak se po e shojmë të kësa ti po fletë. Nëse do të shikosh me detaje fare frigoriferin, unë kam bërë disa vrima të vogla me takat. Dhe nuk e di do me thënë në këto ditë të mbyllura në shtëpi pasojat të vogla me profesionin që kemi patur. E keni prishur shtëpin. Dhe duke qënë se këto janë komponentet kërësor të guzhinës, me ndovaj që të shfrydzoja frigoriferin në një moment, banaku në momentin tjetër. Shumë interesant, Odeta. Po, tani, sa dëme ke bërë aty në guzhinë, apo i kishe larguar gjërat? Jo, në fakt nuk e kisha kuptuar, Evi, dhe këtë gjë, dhe me thënë, e ndjeja momentin e takës më prekte, po jo se unë do të kisha dëmtuar në atë mënyrë që e kisha dëmtuar. Dhe realisht në momentin që e ndora në rrjetet sociale, e pash me vëmendje duke i bërë zoom që unë kisha bërë diçka. E pas ke bërë një dëm të vogël. Odeta, ndërko, përveç se të kërcesh dhe patjetër dhe besoj dhe gatimi ka qenë në pjesë e ditëve tuaja, por si mundohesh të shfrytëzosh këtë kohë bashkë me djalin në shtëpi? Fakt, Evi, jemi munduar të bëmeremi me disa gjëra të vogla në pjesën e gatimit, po unë duke qënë se kam dhe prindri dhe ata këtë pjesë e bëjnë mësë mjeri, gatuajnë me shumë shkje, dhe sigurisht që ato kanë peshen më të madhe në këtë gjë. Ne mundohemi të bëjmë këtë gjëra të vogla, fillime tona fakt ishte që të bënim bukën, duke qënë se ishte një eksperiencë për ne, dhe thamë të aprovojmë, po realisht ishte me dëshirë një gjë e tillë. Kemi eksperimentuar gjërat vogla, jo gjërat mëdhaja, por që ja kemi dalë mirë. Tani ta pyes pak Matiasin... Në fakt të angazhohet në këtë pjesë, ma ditë ishte një moment që po thoshte, por nuk më lini të bëj asnjë gjë deri në fund vetë. Po pse nuk e lini djalin? Ta pyes pak Matiasin. Matias, je mërzitur në shtëpit, ka marrë malli për shkollën? Po, shumë. Shumë serios. Ndërkohë me mamin, si po shkon këtë ditë? Shumë mirë. Jeni zënë? Jo. Jo? Jeni sigurt? Po. Tani, qëfar bënë ti gjatë ditës? Pse nuk të lënë ato të shpisë për të bërë gjëra që do ti? Jo, fëtikish, nuk është se... Nuk është se nuk më lënë, po shumë rralë më lënë që të ndimoj me punë të shpisë. Po shumë rralë. Dhe kam shumë që të bëjt ditë qëfar në shpisë, pëse gjithë ditë anë jam me kokën e mësime dhe... Me kokën e nësi. Dhe luaj, nuk kam që të bëjt gjithë ditë. Për shumë ripar elektronikës. A, e kuptoj. Ndërkohë, data ti e kontrolon? Gjithmonë? Po.
Po, po, normalisht ne kemi ato orare tona të cilat i kemi të organizuar për të kaluar ditën sa më mirë dhe të plotësojmë ditën, sepse realisht është mjaft e vështirë, janë orët mjaft e gjata dhe nuk dim. Fillimet ishin mjaft të vështira, por tani gjithçka është bërë si nën kontroll. Odeta, një balerin ka disiplinën si fjalë kyçe. Sa ka vazhduar kjo disiplina këto ditë karantinës për ty? Ke egzageruar me ushqimin? Je munduar të mbash veten tënde në formë apo ke thënë do bëj relax? Në fakt, Evi, dy javët e para i pata goxhat vështira dhe rash në një pasivitet që nuk po kuptoja fare dhe thash duhet se zbën që të lëviz sepse nuk ishte mirë. Duke menduar që gjërat do shëshoheshin dhe do dilnin më shpejt nga kjo situatë. Pastaj gradualisht, duke qenë se unë bëj dhe aktivitetin e punës online, kemi orare tona zyrtare, të cilat i zhvillojmë online me Teatrin e Operës. Gjithashtu kemi një pjesë të mirë që Teatri na ka angazhuar që neve të bëjmë një shfaqje online. E kuptoj. Kështu që ju kanë mbajtur të angazhuar. E kuptoj. Dhe realisht dita na hecën, domethënë orët hecin. Dita e diel, nuk e di sa vjeç është Matiasi. Matiasi është 10, fiks. Është 10, pra ti e ke shfrytzuar ditën e dielë. E shfrytzojmë shumë, bile se kemi ato momente që edhe mund ta tejkalojmë pak, por që shqyrt paktën është ajo ditë në të cilën mund të argëtojmë pak fëmijët, sepse realisht po e vuajnë shumë këtë pjesë. Vetëm xhiro bëhet, ku shkuat, në cilat vende? Ato mundohem që ti bëj sa më shumë hecje, sepse kjo është pjesa që i mungon më shumë. Edhe pse në shtëpi deri diku janë ambiente të kushtëzuara që nuk mund të zhvillosh në një lloj sporti që të jetë aktiv. Po hecjet e gjata nga liçeni, kthehemi mbrapsht rrugës, bëjmë ndalesa, aty pranë shtëpis kemi shkollën e cila ka disa si pengesa në të cilën ja bëj pak si të ndëtaruar apo të lodhur pak. Matias, kënaqet me këto daljet apo preferon të qëndrojnë në shtëpi? Matias, jo, tani nuk është se i bënde shumë për shtypje, sigur është mësuar pak me këtë idenë, sepse me shokët e ti është gjithkohë si lidhur me rrjetet sociale, me qërë janë të gjitha këto elektronikat e mundshme, jetë në shfrytëzim 100%. E kuptoj. Tani, më thuaj, nuk po të pyes nëse ka shtuar kilogram, se më sa kuptova, dy javë të para kanë qenë ndryshe për ty. Më vonë... Në fakt, Evi, nuk është se kam të jem dhe natyrë shumë që të jem mjaftë e dhënë bas ushqimit. Dhe më thënë ha barë, nuk është se kam këto... Nuk përdor dieta fare, po që mundohem të haj shëndetshëm dhe ato gjëra që ha. Çfarë të ka munguar nga përditshmëria jote, Odeta, dhe cila është gjëja e parë që do bësh kur të mbaroj? Tani sigurisht që po e heqë më një anë pjesën e punës, sepse ajo është një gjë vërtet edhe e ndjej shumë, sepse fiziku ta kërkon këtë gjë për ta bërë. Pastaj gjëja e parë që dua të bëj është që unë të argëtoj Matiasin dhe ta çoj ku ai do ketë dëshirë për të shkuar. Ma trego Matias, çfarë do të bësh ti? Dëshirat janë shumë të larta. Ja ta pyes Matiasin çfarë do të bësh kur të dali, kur të dili nga karantina? Gjëja e parë që do bëja kur të dili nga karantina do ishte të shkoja të takoja shokët në shkollë. Menjëherë, për të takuar njerëzit si është puna, gjithmonë njerëzit këto thonë të takojmë njerëzit që duam. Odeta, cila është video që presim nga ti? Tjetra? Unë dua që Matias ma premtoj këtë gjë, sepse kam vërtet të menduar shumë mirë dhe do doja ta kisha dhe një kujtim nga këto situata që po kalojmë. Ta bëni bashkë një. Ta bënim një video bashkë. Ky është premtim publik, le të shpresojmë që do e bëni video. Shpresoj të dalë ajo gjë që dua unë të dalë, megjithatë në rrethanat e shtëpisë që jemi, me ato kushte që kemi dhe mundohesh. Të shpresojmë. Matias, të përqafoj nga largë, Odeta, të falenderoj. Faleminderit dhe uroj të jemi mirë të gjithë bashku, ta kalojmë të situatë sa më mirë. Faleminderit, mirupafshim. Kalofshim, mirupafshim. Do të shihemi pas pak, shkojmë në publicitet.